So, Miss Nazish, Zonja Nazish, ju mbuloni rreth 100 vende për qark globit. Cilat janë sfidat më të zakonshme me të cilat përballen gazetaret gra? Mendoj se në vitet e fundit që kur kemi nisur programin e mbrojtjes, dhe kemi nisur këtë program sepse mendonim se disa prej gazetareve gra në rrjetin ton global po dhunoheshin, ose po sulmoheshin fizikisht. Këto raste nuk po dokumentoheshin. Ndaj, kur ne filluam ta bënim këtë, ne e dinim që gratë po targetoheshin në mënyra të ndryshme nga shteti, autoritete apo palë të tjera. Disa prej këtyre shkeljeve nuk ishin të dokumentuara. Tani në 3 vitet e fundit kemi parë një rritje të madhe në rastet e dhunimit të gazetareve gra. Në thuajse çdo cep të botës. Mendoj se ka të bëjë diçka me zgjedhjen e Donald Trump. Dhe si këto raste dhunimi u shtuan edhe në një vend si Shtetet e Bashkuara. Ka shtim të rasteve të dhunës ndaj gazetareve gra në mënyra të ndryshme. Disa nga metodat më të dalluara dhe ku po shohim një trend rritës janë talljet në internet. Online trolling, we are all familiar with it. It's such a Të gjithi kemi parë. Është bërë një fenomen global, ndodh kaq shpesh. Ne shohim se veçanërisht ndaj gazetareve gra ka fushata keq informimi, ku organizohen talljet online në mënyrë të paramenduar për të diskredituar këto gra, sidomos kur ato raportojnë për politikën ose kur ato ekspozojnë një industri. Especially when they're reporting on politics or exposing, an industry. This is also happening, when they're trying to expose. Kjo gjithashtu ndodh kur gazetaret ekspozojnë organizata shtetërore si në Amerikën Latine. Është një trend i ri në botë, që të gjithë jemi të njohur. Gazetaret gra po targetohen në veçanti, dhe tallja online po përdoret për t'i sulmuar këto gra për gazetarin që ato bëjnë. At times, and this tool of online trolling is being used to target women journalists for their journalism. Mendoj se diçka tjetër që ndodh është se talljet online dhe fushatat e keq informimit lejojnë qeverit shtypse ose me prirje diktatore të përndjekin gazetaret përmes metodave të tjera. Some of the dictatorial, governments with dictatorial tendencies, for example, to then, prosecute journalists or to then target journalists in other means as well. So we see Shohim një shtim të rasteve të dhunës policore ndaj gazetareve, apo të rasteve ligjore, përndjekje ligjore, akuza ligjore nga shtete autoritare. Kjo ka ndodhur shumë në lindjen e mesme, dhe po ndodh në disa pjesë të Afrikës, por po ndodh edhe në Europën lindore, në Poloni, Bielorusi, pjesë të Rusisë apo në shtete që kanë qenë pjesë e Bashkimit Sovjetik. Poland, Belarus, these are, they're Russia, parts of Russia, post-Russian countries, post-USSR countries. So we're seeing that Po përdoren mjete të caktuara, përfshi talljet online, fushata të organizuara për të diskredituar gazetaret gra, që ndonjëherë kthehen në raste ligjore kundër gazetareve, që janë shumë sfiduese për këto vende, për gazetarinë dhe për publikun. That are very challenging for, these countries, for journalism, and for the public. and why do you think that the number of cases of violence Përse mendoni se numri i rasteve të dhunës dhe kërcënimeve ndaj gazetareve gra po shtohen? Cilat janë arsyet për këtë? kind of a huge increase? So I think that there are two reasons. Mendoj se do ta ndaj këtë përgjigje në 2 pjesë. One is obviously, I think, online trolling. Një është qartësisht fakti se talljet online, fushatat e diskreditimit ndaj gazetareve janë bërë popullore, sepse janë këto rastet e mosbesimit te media, ashtu siç ka edhe raste mosbesimit te qeveria. Trust of the government. So with the combination of how mistrust, Me kombinimin e mosbesimit te qeveria në shumë vende, with corruption, me korrupsionin dhe politikanë që nuk përmbushin premtimet, pam që njerëzit po humbisnin besimin te sistemet politike, dhe ka pasur një rritje të ekstremit të djathtë për shkak të kësaj, të këtyre qeverive të korruptuara. There has been a rise of the right wing because of that sort of play on that, play on those previously corrupt governments. And when they want to get popular, Dhe kur ato duan të bëhen popullore, ato përdorin mjete si keq informimi. Kjo është drejt për drejt e lidhur me rritjen e dhunës ndaj gazetareve gra.
Dinamika është kjo, mosbesim ndaj qeverisë, ndaj medias, dhe kur njerëzit nuk I besojnë këtyre, ka më shumë gjasa t'i besojnë keq informimit. People mistrust them, they are more likely to believe in misinformation. And that is what some Disa politikanë dhe njësi politike po e përdorin këtë si mjet për popularitet dhe ndikim. E shohim këtë të ndodh në Egjipt, por po ndodh edhe në pjesë të Europës lindore, kur një gazetare dhunohet. Also happening in parts of Eastern Europe that this exists. Now, why is this when Përse po shtohen rastet e ngjashme? Ka një përgjigje të thjeshtë për këtë, mosndëshkueshmëria. There's one simple answer to that, and that is impunity. I think that because of the lack of accountability, again. Mendoj se për shkak të mosmbajtjes së përgjegjësisë të atyre që dhunojnë fizikisht një gazetare, apo kur policia dhunon gabimisht gazetarët që nuk duhet I prek në një demokraci ligjore, ose kur një gazetare plagoset apo edhe vritet. Nuk kryhet asnjë hetim për të gjetur autorin. Ky lloj mjedisi krijon një mundësi që kjo mendësi të lulëzojë dhe mendoj se mosndëshkueshmëria është kyç, se përse po shohim rritje të rasteve të dhunës ndaj gazetarëve. Abuses to thrive, essentially, and I think that the impunity is one of the key issues here, why we're seeing a rise of violations against women journalists. According to your report that you just mentioned, Sipas raportit të fundit që keni publikuar, organizata juaj dokumentoi 149 raste për qark Evropës, cilat janë masat kryesore që qeveritë evropiane duhet të marrin për të siguruar një mjedis më të sigurt për gazetarët gra. for these women that are journalists. Yes, I think that Mendoj se raporti I fundit që publikuan për Europën na surprizoi edhe ne, sepse shtimi I rasteve të dhunës në Europë ka qenë I habitshëm. Kjo nuk është një pjesë e botës ku prisnim të dokumentonim raste si dhuna fizike e policisë. where we expect to document cases like physical violence of the police. Some of the top areas. So to answer your question, I would Për t'ju say that përgjigjur pyetjes, le të shohim pjesët e botës ku po ndodhin këto dhunime. I shohim rastet e ngacmimit seksual apo të ngacmimit fizik, por numri më I lartë është ai I dhunës policore, rasteve ligjore ku gazetaret ose arrestohen ose futen në burg pa gjyq. against journalists, where journalists are either imprisoned or put into prison without trial, etc. And we are seeing Ka persekutim nga shteti. Kjo lloj dinamike zbulon ku janë mangësitë. Mendojmë se një nga gjërat parësore që qeveritë europiane duhet të kuptojnë është se Europa është rajoni I demokracisë, lirisë, barazisë dhe rritjes ekonomike. Këto janë vlerat e Europës, qëndrueshmëria, një shoqëri e shëndetshme. Të gjitha këto vlera në thelb nuk përmbushen kur gazetaret abuzohen apo kur mungon liria e medias. equity, economic growth, sustainability, a healthy society. And all of these values essentially are not fulfilled in the presence of abuse against journalists, of the lack of media freedoms. So I think any honest, Mendoj se çdo politikan apo parlamentar europian I sinqert dhe serioz, çdo udhëheqës, qeveri apo institucion, duhet të rimendojë se çfarë mund të bëjë që demokracitë e tyre të jenë më të sigurta për gazetarët. for journalists, because without free Pa gazetari të lirë, pa liri të shprehjes, pa mbrojtur gazetarët nga dhuna nuk mund të kesh vlera demokratike dhe institucione të qëndrueshme demokratike. Nuk mund të kesh rritje ekonomike, kur një nga shtyllat e demokracisë, që është gazetaria, targetohet në këtë mënyrë. Pra mendoj se qeveritë europiane duhet të kujtojnë se duhet të ringren vlerat e lirisë së medias në Europë. remember that they need to reignite the press freedom values in Europe,